E vërtet është që këto që i përmbledhët në pyetje janë dy kandvështrimet dominuese në Prishtinë, me ato që ka gati konsensus që dhe fjalimi ti në kuvend ose kushtet e vendosura në kuvend paraqesin në ndryshimin më të madh të qëndrimit në karrierën e tij politike. Edhe është një grup i vogël që pohon që kushtet janë të tilla që është e pamundshme të plotësohen, edhe është taktik negociuese për ta vazhduar blokadën ose qëndrimin negativ dhe mohues që ka ndaj asociacionit. Megjithatë, ai ka qenë i detyruar që të sqarohet, që të jep qëndrim, që të tregoj në çfarë kushte do të mund të punonte në themelimin e asociacionit, edhe këtë tashmë e ka bërë. Mendoj që ka hap rrugë për vazhdim të procesit të dialogut, edhe pak a shumë të njëjtën e ka bërë edhe Vučić në kuvendin serb, dhe në momentin që po flasim për kushte, ato krejt janë të negociushme, ato të gjithat mund të ridefinohen, të ripërcaktohen, mund të imponohet nga realitetin në teren ndonjë prej kushteve, mund të imponohet nga ndonjë afat kalendarik.